Korrekt, mjaft me rëndësi për të dokumentuar historinë tonë, që thjesht nuk mund të jetoj vetëm në kujtime tona. Definitivisht, atëherë Halo aty është një projekt multimedial që përmban dokumentar serik, përmban artikull hulumtues, fotografi, hartë edhe informacione tjera rreth dokumentimit të trashëgimisë së luftës në Kosovë të vitit 1998 dhe 99. Atëherë, ky projekt është nis njëherë, fillimisht është nis si web serial, mirë po në momentin që kom fillu hulumtimet, që më andej do të bisedojmë edhe me Fadilin, edhe një prej arsyeve që më ka shty me thellu më tepër në projekt, ka qenë edhe gjatë hulumtimit kom hasë në trajtim jashtëzakonisht neglizhent prej institucionit, po edhe prej individve për trashëgiminë e luftës, edhe ka qenë është nxitë, domethënë, nevoja për me me nxjerrë në pa edhe narracionet të realta të ngjarjeve të luftës edhe me dokumentu ato për shkak se kemi has në lapidare shtatore memoriale të cilat nuk e reprezentojnë, të cilat janë të nevojshme pa dyshim, mirë po nuk e reprezentojnë njërën më duhën të trashëgimisë të luftës, të ngjarjeve të civileve, të merreve që i kanë përjetu, po dhe të afërmit të viktimave. Kjo është pak a shumë projekti, më ndej ma të tje është pajagi i gjonë, ma të tje mundim me diskutu dhe për... Epizodin e dytë, personajë kryesor është zotri Fadili, një histori mjaft e trishtë në jetën tuaj që të prek shumë në momentin që e dëgjone dhe që e sheh të realizuar gjithë epizodin. Me gjitha të ju nuk jeni ndalur, gjithë këto vite pas lufte jeni munduar me kryt shka keni mundur të ruani shtëpin. Do doja ta dëgjonim historin për shikuesit, keni umbur 14 antar, apo jo brenda shtëpi, zotri Fadili? Po, me datën 18 prill, është sulmuar fshati në orët e hershme të mëngjesit edhe familja për i pamundësisë më largu në mal, më nisë për qytet Drenas, kanë shku në Drenas që unë e kom për cilë për i s'largu, kur kanë hynë Drenas. Mirë për forësat sërbe, kështim dalë në rrugë edhe i këshin detyru më kësi. Baba ka refuzu, forësat sërbe kanë shtin nërë me pushka automatike edhe i kanë përsnu se nëse nuk thejni do t'i vrasëm, a dhe të konë ditë e shtune, ditë me shi, familja është kësy që na nuk i kemi ditë që jenë kësy, i kanë kësy. Forësat sërbe s'kemi mujtë me ndollë, se s'kemi posa dhe kapacitet. Kanë hynë pshatë, kanë shku në shpe, i kanë zirë pri shpije, i kanë citë para shpije dhe i kanë numëru. I kanë nërdhuru prapë me hynë branda. Mas 10-15 minuta u kanë hynë,